Mëse të liberalizim, u bo mirë që... Jo, da, u bo, jo mirë, po lo që ko bo. Dalin njerës pak, shohen, kthehen, ata që si kam pos mundësi. A mirë, ka pos Ramushi, se thëjke, liberalizimi vi, gjallë, ka ndohë dhe farje. Se shvejt, i dërdojë, ka ndohë, veqo, jemi varë. Jemi, këne plëqua gjitha kushtë, gjitha kriterjet për liberalizimin e vizav. Pa, qështë... Ja, bo, mirë për liberalizimin e vizav, ta shumë qytetarët vendit veç po shkojnë për Evropë, po ka dhe ta tilë që kanë lindur edhe po jetojnë Gjermani, po sonë të kanë orë të na. E kja është patriotja jonë Shqiponia. U erë pashtë. Ajde Shqiponia! Ajde për Shqiponia! Hajë, përndë të gjithë, alë skurë? Ja, jesë pasijës, ka njësë problem. Kojtë me shkurë. Ja, që t'ja titrat poshtë. Nësë ke makhtë. Ja, dasi që ke makhtë, në gjithë të restatirëm, ja. Ja, ja, du hasë reqtë. Shqiponia, pësës po folë shqipa i motër, me tonën. O, po jem pak ma kalaj me folë gjermonesht. Po nas dim gjermonesht, janë anive që folim. Ta shja orë këtu në Kosovë. Ja, për, të shpiti shma këtja. Me tonën, Shqiponia. Kanë të me shpiti rrëdën lasën? Ni, të shka të matë batë rrëdën. Shqip, ta shja orë këtu, Shqiponia. Po, Ani, ishë akleo, ishë të asjetë kurë, kështu se... Mu pëm vjen ma kalaj me folë shqip. Edhe neve, po na vjen ma kalaj. Po, one prit, kësë pëm njen heq me folë, musë god. Hale? Këqëre. One po folë qështu, se përgjëtësia e dënë që shikina na au lodhe. Po. A po, ama one s'mojnë me kuptu pëse mund... Se unë jem lodha, përse? Po, garant njejt, ke flajt 12 orë. Po, të ma lip gjumin apet, po. Ta lip apet gjumin, edhe më fund shkon pin kafe, Bile garan shkon edhe para oras 9 me shku me pikafe se është ma lirë. E tani me të thonë aje lodhë, nuk mëj me koptu. Po ne e se, oh my god, je vis, ish va zo shukjet në. E alish, jëmë konë shumë, jëmë të meru pra. Se, që po, që ndodhi? Këqëre, pare në herë se jëmë kanë thirë dorsëm. Aden? Po dha shëride. Ua! Qeni si kohë e shamponin ma shtrejt si holla shëride, 85 euro. Ani, kështu si, në ka thirë, edhe në ka thirë një dit, në ka thirë para shtunës. E premte? E premten, po. Kështu si, unë kanë thirë një dit para shtunës. Qka e bjen? E premte? E premten. Ora nën ku është mision, episode i ri? Fale kesh. Fale kesh, okej. Dhe të falë. Okej. Kështu se, jena shku tani se kanë thonë, është, qështu me thonë, është qysh... Tasë? Jo, kanë thonë, do të me shku maheret se është... Adet, adet. Po, adet. Po, kanë thonë. Adet, maheret. E na jena shku maheret dhe jena shku tani, oh my god, jena shku me ableje do gëshenkë. Surpriza e dorotë. Dorotë, dorotë. Jena shku me ble dorotë, adin. Edhe ku i këm po, do filgjona të kafes, edhe do filgjona për qaj. Hepse ajo është, adin, unë e di që është, e zë normal të na është kështu, e ki surprizën shumë mirë, du fa paks das mega, mega shumë, me të libe, unë alles mëkliqë, e kështu se... Po, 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 shqip, shqip, shqip. Tane ku jena shku atje, adin, Në jena shku në herë të hola, e jeton katun. E ku jena shku në katun, jenë kondo bura për mas, mas shpis, adin. Oh my god, e që akum po në. Që akum po? Po lojte se në tranuva. Po prej, se s'po mëj, se kam shumë emociona, s'po këptom sa ronë në kam për mu. Po, se po t'kallzaj. Këqëre, s'ko mujt me besu, e kam marrë do lëpt, e kam dosh me prej lupet. Po, e këm dosh me thirë policin, po së më kalon hola pet me thirë policin, edhe plus në kam jep qatë mish me hongër. Ani. Mere me men, ma ka jep me ishi me hongër, po në se këm hongër, se këm thonë shumë gjëna që a jini të bo. Tani hola pet më ka thonë, Shqiponia të sensë din. Gjithë ma bënë të sensë din, nuk e di pëse ma bënë qështu. Ja, isë nishtë në majë. Ja, isë ohë nishtë në majë, tani këm thonë, ku është nusja? Apo din, aja ka thonë nusja është në shpik, jena me shku njësër me njës me marë. Okej. Okej, jena hi me flejtë, kena nejtë, jom që me njës, ora 5 më do këtë o kanë, nuk e di më mirë, edhe unë ka shku trupi kështu në gjëmë, edhe dhe tiki, tiki, adin, o qoba, kash. Kuja? Kuja, më qa po bohet, ku i këm këqyrë jashtë. Hej, mere me menë, 150 kire jem kanë, për me shku me marë një nusë.
Se une kom menue se na po nisum tash krejt, se s'ka ma viza, une kom menu po shkojna krejt se shoqni dhe se familja po shkojna tash në krejt, në Gjermani, po s'o ka në ashtu. Tane ke jena hyp në përkere, jena shkue të nusja. E tane, atin qa më ka nejt kry mas shumë ti? Qa? Për hajr, haj paq edhe juve për hajr. Haj paq edhe juve për hajr. Për hajr. Faleminderit, haj paq edhe juve për hajr. Oh my god, non stop. Se jenë kanë shumë njerës, jenë kanë shumë njerës, e dorsën parën herë, se jenë kanë në nuk e kërdit. Skarora, s'kur me shkumar. Jo, kërës, si jenë kanë. E tani kena duf krejtve, jenë kanë një 200 vetë arenë, dhe krejtve me jabdoren, dhe me thonë tani për hajrë, haj paq, faleminderit edhe juve për hajrë. Për hajrë. Shdo se, tani e kom vetë halën, adin, se kom dashtë, kom pas qef me di që shdo këtë nusë, është e mirë, adin, e thash, hej hall, është e bukur nusja, a din qa tha? Qa? Është e borë se bora. Oh my god, shumë kjuta po. E tani është e këqë se molla. E ato faqe, e këtë dëqë. Sen se kuptova, e thash, a okej, a din. Tani erë se aja ka thonë, ma përpora ka thonë, është dorsma e hasretit, apo din, po aji ko emrin bedre, por nashta ja ka ndru emrin, nuk e di, adin. Hasret. Shto se tani ku orë hasretin me ena, ja kom bole hasretit, ja kom bole, hej, hasret, e ki nusen e bukur, adin, allo aji po, jiku, se kom po, oh my god, ej, ich hab sowas noch nie in meinem Leben erlebt, kur sum ka ndoll, never ever mu sum ka ndoll, më martue edhe mos më po kur. Së shumë po kur, a? Kur. E tani i thash qish mori për martue është pa me po të grusan. A din që ka thonë? Qa? Ka thonë e ka nonën e mirë, e ka babën e mirë, edhe dojt e ka të mirë. Po ne tani i kom vetë, a ka më martu aj me familje soj, me doj, me nonë, ose a ka më martu me nuse, apo din, o ne ne ku i kom ditë teq. E tani apet, hala shëride, apet ma bëjki, shuj se ti se jenës din, apo din? Oh my god, shto herë i thash ani tek se une se jenës po di, pori, okej. Okay. Tani jena shkue, edhe ku jena hi atë, e kom një o konë se në dhomë, a din? Edhe i kom një non stop kështo, Thash me loqe, qa ka ndoll, apo din? A bëjki, Unë e kom menu se në knusa na i sen, a din, është ato mrena edhe është shumë keq, apo din? Edhe unë ka orgjina, për që ta, ju më shku ato, nuk e di, a din qa ka ndoll? Qa ka ndoll? Ej, tash, unë nuk e di që ka ndoll, ka ndoll në ritual, a na i se hire, a dhe qka, unë nuk e di, ka pos një, o kështu se këq, a ja që. Edhe veç kojke. Kojke. Tradit është, tradit, adet. Tradit është. Edhe që kjo është adet? Dhe qojt. Dhe që kjo është adet. Okej. Ani e kam në shku të halla, po din e thash, oj hall, nëse kini marrë me zërë. Po din, tha jo që i ka jam të sens din, se na i kina adet. E thash, okej. Vike tani aj, që shiko emrin, nuk e di. Jo, vlaj e nuses, Loj e nusës o orë, e ka marrë tani edhe nusën, edhe jena shku në krejt në kera, po din, ku i kom po tani një gru, oh my god, mere me men, edhe në ta pijana, se e kena blej për dorat, ka vijel, edhe une mene her i kom thon, te je hajnesh, une ty kom i ta thirë policina, din, që jëm të meru non stop, s'kom po kora, po din, a ja ma bajke? A din që ma bajke? Qka është? A pe din? Nuk për dina? Jo. Që më përpo më herë që a i kini ju krej që të sene? A det? Po, dhe më bëjke është a det. Pasha Allah, Allah, që farë a deti me vizë, me dëstarës me najse. Na, shkum. Kështë përgjëtësi u konë fenomenal. Kina kësy atin, kështë të hapa për para, dhe për masa, vëdhen, tani të kësyje, kështë, jina knoqë, krej, jina knoqë, adin. Tani këta po thujnë Kosovë se s'ka pare. Hej, ku jëm hi mrena, anë e kom menu si jam Swarovski. Por një temën e s'kom po ashtu. Do fustona një maj mirë se tjetra. Wow, a ma din tani pse kom menu që ashtu? Pse? Se këqëre o ka një kongëtar atë, a i ka pos zonin fenomenal. A ban veç pak më këqyrë të lutë, na? Që e kryë, Ta shpedi. Te ka kejkan edhe ndarësën.
Se po bësh ka qëmë shef, more fal. Qo e kryt nalë, pse pe ullë. Po, pse jetu i ullë. Ullë, ullë, qo e nalë. Jetu i po, qore. Nëjse prejt, prejt. Po, dhe, prejt qa do të deshta me dollë, se peden mirë të ku po du me dollë. Këqër, ku i kom një këta, të i një. Të i po, kë, kë, mare, tani të thonë, nëjse në ka knu për Mitrovicë. Ku sa shumë pare kanë gju. Bume, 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 bume. Tani e përmerën ke Drenicën. Aj e Drenicës, ku qaj ka orë e note atina, aj gjuj e lën ma shumë. Tani lopin kërë ka përmen. Ti gjushin qoja. Me qoja, me... Dita që apo ndodhën e kominu jam lufta, po dhe na petë këjmë kullë shumë. Po tani kë, oh my god, mere me men, tani kë, o konë kështë sëne që kjo me desë, edhe kë i ka tjirë besë. Se ki tjirë krejt burat atë? A detë. E përse tani na femë në të në kene tjirë? A detë. Aha, okej, krejt a deti. Nejse, e tani kë jënë konë atë ullo më den, krejt, e ka përmen atë. Qështu me thonë komendantat, komandantan a i thonë... Komandant! Veq ku i kanë zira ta jasht altijat. Mere me men, hej, mi destors. Jëmë të meru krej. Kor një poj, jëmë janë more. A vjen qka, e thane, ata i kanë gju me altija. Hej, unë e komenuja, po vjen lufta na i sena. Shumë jëmë tut, adhe në ekstrem jëmë tut, edhe jëmë të meru shumë. Po, që kja sen heq nuk është. Mere me men krej që të sena, veq, apo më doden. Nuk është sen. E shka tjetër? Elën tani, në fund fund dorsmes, nusja, o shku me flejt, apo den edhe dhondri, o shku tani me të. E zëbure soja, po këptonu shku tani me to. E sa që na më ka orna. Që ka bërë? Se mërë të shko bërë? Uji, a e mrena dho, mere me men me gru. Edhe jënë kondo njerës. Edhe i kanë re fort. Ekstrem, non stop i kanë re me buksa. A det, a det, a. Jo, a jo nuk është da të. A det me shti dhondrin. E sa një këmë bërë një sen shumë keq. E këmë ja këmë qyrë sytë ku i kohë, a din holla. E këmë qyrë hollën ku është. E poshtë nuk është kërkun, se aja gjithë më thotë në sensë ti. E tani e kom marrë telefonin, e kom thonë, halu, ishtë prafë do fatë telefonin. A e të më beskitë polici, mërë me mërë thëllë shëpa i qika, bëdin. E thash, po ka dalë, e thash, shumë shumë është gjendja e ronë. Me nëherë plutëna, me nëherë hajdini, se holla e ka marrë nusen me zërë, jonë të gjumë me altia, me gjeshka. A deto? E tani adin qka. Po, jenë orë, mere me men, jenë orë kusë orë policia, jenë orë special sa atë krejt, ku krejt dorës me një kanonë. Mere me men, e tash e kam një problem shumë të modhe, apo din, se e kanë marë nusen me vete, për me kalzu që ka kanë dobë, dhondrin, ata djemë se e kanë reja, din, ata se e kanë bo masaka. O my god, edhe e kanë marë tani krejt me vete, edhe tash janë të lypë, po që ka shpionu. Ani të s'ki shpionu. Ti s'besoj ti, a? Unë e jëmë konë. Jo përsa adet atë jasë ju. Unë e jëmë konë, unë e gjithë shaj së grejt, i kom prishe. Pa dole, mërë, e cilë. Më mërë, më, qës, lasë më qënë guë. Qës, është vajshë, në një shka njësë problemi, ishë alë e shklaj, vizë pasi jesë dashëm, najnë. Shpia ka prishë njerë, dozë, në më, të ja thirë policë. Ani ku e kom pohi një dhonër, e reshë në alë shklaj, në një shkë Kërë që ditë që më kanë qitë parë, mu thëke, hej, halo, ti që gëjtë, thëke, pëse ti kanë qitë të kitë parë? A, ti ka kenë? Po, jasë dhe ke kese, mërësës. Ja, jasë, s'ke shkoptim, po, ja pas ka prish dorsmen. Kjo pas ka shpionu. Pësër policijë të përën të... Po, si këptan adetet, apo të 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 Das ist Katastrophe. Ja. Das ist nicht normal. Hallo. Qashtu?